Mbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko, sonte do flasim sërish për historin e Sonila Cani Nazo, ku she vrau 22 vjeçaren 21 marsin e vitit 2021 në Torino. Sonte do e njësim me fakte dhe të dhëna të reja nga kjo histori. Fillimisht do ju prezentojmë një reagim të parë të prinderve, dashnor dhe sose Nazo, të cilët kanë folur për pjesën e fejesës dhe njohjes mes kreshnikut dhe Sonilës, si dhe për pjesën e pasurisë. Ndiqeni. Se unë qupën atia ja kam dhenë vetëm në anë e prindrëve dhe qupa ka rrëjë prindrit e kreshnikut që ka rrëjë në shpi që ka kërkuar dorën e vajzë që më ka kërkuar qupën për djali. E dinin prindrit e kreshnikut që mosha e Sonilës ishte... Po, ja u kisha thënë edhe prindrëve të kreshnikut. Në çmosh është bërë njohja mes kreshnikut dhe Sonilës? Sa vjeç e ka qenë goca? Diku tek 17. Kështu ka qenë njohja. Njohja. Po ka ikur çupa jashtë shtetit, kam vajtur una bashkë me gjithë gruan. Dhe prindrit e kreshnikut kemi vajtën në derat tek një noter aty dhe kemi bërë një prokur aty. Pas fijesës që kam bërë unë në shpi, atere ka ikur e me kreshnikut bashkë me gjithë të jati. Atere ka marrë shupën e kanë ikur në Itali. Për herë të parë vajza ka udhëtuar pasi është fejuar, ëh, tek po pasi është fejuar. Po, kam edhe këtë dokumentin tuaj. Çfarë është kjo? Po, unë nuk jam i aftë që ta shoh. Më e pak këtu. Kjo është një deklaratë notariale, ëh. Po. E nënshkruar me steje sosës. Po. Dhe ku i jeti të drejtën dhe pëlqimin për udhëtimin jashtë Shqipërisë në kujdesin e Tekit Canit dhe Nadiret Canit që janë prindrit e kreshnikut. Pra ju i keni dhënë të drejtën që Sonila të udhëtonte për shkak të moshës së mitur në përkujdesjen e dy prindrëve të kreshnikut. Dorën prindrit e qupës. Kemi vajtur edhe neve tek shtëpia se kishim telefon të mirë, kemi vajtur në shtëpi. Kreshnikut e prindrit ka folur qupa me telefon tek shtëpia e kreshnikut. Janë prezente të dy prindrit. Folën të dy, ran dakord të dy, si nuk e di ka kreshniku moshën ku kreshniku foli me gocën 1 orë ose 2 orë. Më ka thënë që është një vit më e madhe se ç'ishte. Jo. Ata ka bërë kreshniku, s'kështë ata ka gjinje e moshën e vajzës. Tha, apo ta shtoja, apo ta ule e moshën e vajzës, jo, të drejten. Ka folu vetë kreshniku me gocën, ka rënë dakord, edhe ka rënë goca, po ne jemi dakord, të dy. Edhe ka pranuar edhe neve, edhe prindit dhe qunit, tek shtëpia vetë. Itali ka jetuar edhe tek shtëpia e Çunit. Ka ardhur dhe vllai Krishnikut. I ka sjell telefon gocës të mirë që flisej Krishniku nga Italia me gocën që kishin lidhje. Ja ka sjell. Po, e kanë marrë ata gocën. I ka ikur dhe në plazh goca në Durrës me prindit e Krishnikut edhe me të vllain. 3-4 ditë. Pastaj kanë marrë mbrapa Krishniku që ka ikur çupa, ka qenë 17 vjeç çupa, që e ka marrë Krishniku në Itali.
Ai thot që ja u kam thënë dhe ju kur e kam marrë vesh të vërtetën, sepse ma... Jo, nuk është e vërtetë e kjo e Krishnikut. Letë që thotë sosja se ne kemi pas lek, ne nuk vuanim për lek, kishim pasuri. Ndërko ti nga ke thënë të ndryshë. Tek të versioni ka thënë Krishniku. Po, me sa di unë si ne, kush versioni jo, po. Krishniku ku pasa pato ka shnej dhe ka losë kështë me lek, Krishniku bëta debate me temën, me prindë dhe tia, edhe vinde dhe shpje ime. Qëfar kini, pse një të rëvërtua? Ja nuk nga do mamaja, s'kemi lek tani, nga nëzirë nga shpija. Kemi lek për paguar në Itali për punën e babajt që ka qenë një smurë në Itali. Kemi një shumë të madhe që ta paguajnë. Nuk po më duan as edhe njerëz dhe mi, po zi e po për debatoj. Edhe vini dhe shpje ime. Ku ka lindur goca, ka vajtur në spital në Berat, ka vajtur unë. Nuk kishte lek Krishniku. Debatonë me nenin, nuk kam lek, t'ja doktori, t'ja infermieres. Në 2019? Në 2019. Pra s'kishin lek? S'kishin lek, Krishniku debatohet dhe me nenën e vetë dhe kam qenë prezent vetë dhe mos ta moja. As Krishniku, po, as mamaja tia. Kam qenë prezent vetë, i femirja ka qenë të vi babaj që të shikoj djalin. Po. Kam vajtë uruna atje, edhe Krishnik të shajte se po të kërkon ty, se ti e babaj. Për të shikoj, nuk kam lek unë se ti jam 10.000 lek i femirjeve, ku pas apato ka ishtë lek të matë ky. Ky s'kishe për gruan, ku ka lindu në spital dhe di shumë një Krishniku. Një rast e ka qenë vetëm. Pasë zënta dhe se merte babaja. Vetëm një rast ka qenë. Që tërë ditën a i dridhësh me makinë po një qanë. E vide puna pasë ndajti që kur te kësha tia vete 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 në 10 natës, apo në 11 natës, do të kemi vete ta mirja unë me foristrata dhe të vete mirja ati poshtë. Unë foristrata kësha me lekte mija. Po a i të ta kam blerë unë? Lerën se që ato ta i ti. Urdro adi në toshar atjeti ta verifikojnë njerëzit që ma ka blerë a i foristratën, apo e kam bler vetë. Dhe ti nuk zbrisje, ai vjen në orën 10, vjen në orën 10, vini në orën 10 bashkë me gocën tënde, shtatë zënë dhe ti nuk zbrisje poshtë apo. Po nuk zbrisje se unë e shikoja se çfarë me çfarë rrugë po merresh ai. 11. Po mirë mo zoti dashnor, si ka mundësi i ke ditë gjithë këto gjëra, ke marr gjithë këto informacione se ky po merresh me njerëz të papërshtatshëm. Ati janë tozhar apo polican. Po si mo nuk dyshove një herë dhe vetëm se kjo goca jote mund të ishte në rrezik dhe mund të ishte te i kisha thënë çupës, po çupa më thoshte mua gjithmonë ke pasur, domethënë mbante më shumë anën e atij se sa anën time. Çfarë? Po çupi do të thonë se nuk e ke mirë kështu ti. Edhe ai nuk e ka mirë. Se ka mirë se e shikoj se me çfarë po merret. Jo, ti nuk na do të mirën e vërtet. Si nuk na do të mirë? Që është nuk duhet të mirë mua ti kur ti më rrimë mua pjena mirë në rrinë të lokareve gjinë orë 11 natës anë dhe pivje qa benda dhe me qa qoqerie mirë është a idhi dhe kur ti do të shefi ati a të vindet e shpia duke ti dhe që unë isha në punë. Goca ishte 7 zënë. Ishte 7 zënë? Po. Po. Dhe ti nuk shkoje da merje, vetëm nga i nati. Po vetëm nga i nati, vetëm nga këto gjera. Nga këto gjera. Se ishte kure sikuja se që po benda idhi. A i benda sikuja ishte katamak. Ka pas një arsye, vajza, pse t'ishte stresuar për ju, pra duke dietuar në Itali dhe t'kishte merakun tuaj ose t'ishte në ankth për ju apo në një situatë depresione për ju? Jo, pse t'ishte në depresion për neve? Ne ishim në rregull, ne punonim, konflikt s'kishim. Ishim në punën tonë, ishim në hallin tonë. Flisja çdo ditë me çupën, s'kishte çfarë gjë me neve që t'ishte në tension për ne prindrit. Asnjë çik. Asi qik fare. Ska për të gjithë qupa në tension për neve. Ne ishin në regu. Dhe pas i iku në Itali? Edhe pas i iku në Itali. Për herë të fundit? Jo, e kam për cilë dhe vetë gocën. Jo, e kemë për cilë po, po mbrava, keni pas? Mbrava ka pas në shqipësin bajsa? Zdo di që flisja në telefon, jam në pun, jam në shpitështe, kam në njerë dhimje koke, kam në njerë dhimje mezi. Vajzat, a ka qenë smurë ditët parë se sa të ndodhë dhe vdekje e saj? Mua vajzat nuk më ka thënë që kam qenë smurë, Krishniku ku ka ndodhë, u ma beti qupës. Që më tha që qupa
nuk jeton me. Më ka thënë që Çuba ka qenë smur, edhe unë do merr ambulancën. Kur? Ma ka thënë Krishniku. Si ka qenë? 3-4 ditë se Çupa si kishte ndodhur kjo. Okej, okay, po Çupa kur kishte qenë smur dhe kur donte ta merrte ambulancën? Sa ditë para vdekjes? Ditën e pas një ditës ndodhesh kjo Çupës. Ma ka thënë Krishniku. Një ditë para. Një ditë para. Një pra, me ditën e shtunë të datës 20 po, mars, po. Sonila ka shfaqur shenja adopsie, po, ka shfaqur ankesa. Po. Ma ka, e ka thënë Krishniku që ishte si paqef, kishte dhimbje në pjesën e krahorit të zemrës. Vajte mirë ambulancën, pasaj vajte e mërë ambulancën, a e përbonojsh, a e më tha që lere e Krishniku mos e cilë ambulancë, këta e fjallë e Krishniku të ma që pa vetës më ka thënë. Unë i kam dhe në lega tia. I kam dhënë lek. Njëri kam dhënë 300 euro kur kanë ikur për duke di herën e dytë, herën e tretë që kanë ikur për në Itali. Një diçka e tillë. Nuk mund të ndam mbaj mend. I kam marrë ja 300 euro që kanë ikur ja për në. Po. Ndërsa një rast tjetër kishte bërë një gërvishje makinës, nuk e di. Makinës sigur, tënde. Makinës të njëri tjetër me makinën e tij. Aha. Kishte gërvishje makinën e botit edhe erdhi aty në Shmidhi, ja kam dhënë Çupës, më kanë thënë Çupa muaj që babi më jep kaq lek se sa ne kemi. Nuk e di diçka e tillë, duhet janë 150-200 mijë lekë. Ndërsa një rast tjetër në Poliçan i dhash makinën, edhe u zu me policat në Poliçan, edhe nga inati i pasaj atje me policat, vati më thejve dhe xhamin e makinës. Xhamin tënd? O, xhamin e makinës tënd. Pakuja i pasaj, e? Jo, këto lekë vajta brodha unë në përvarresat, këto lekë i ka pakuar gjitha xhamin e makinës. Ti ka këthyr qitë lekë? Po, po, jo. Ti ka këthyr? Jo. Së më ka këthyr as lekë, as një gjë. Makina e ke blerë në Itali? Jo, makinën e kam blerë në Shqipëri. Sa i tha brodhëm në për Itali për të blerë makinën, për të parë makinën? Po, e vërteta ka qenë mos ashuti, vërtet. Ashuti, po jo ta blinda i di, lekët i kisha una. Lekët i kisha unë këtu në Shqipëri. Jo ta blinda i makinën me lekët e tia. Makinën pas andaj di e kam blerë unë këtu në Shqipëri, i kam blerë unë me lekët e mija. Ti je personi që ke folur më shumë me Sonilë. Dhe ajo beson të më shumë tek ti. Ajo beson të shumë gjëra tek mua, po unë nuk kam arsye sinen që të ketë vrarë vetën e saja. Jo. Asnjë arsye, po angelo pink sa ti vetë pran. Se është një arsye që ta është një pjesë që diskutohet që vajza mund të ketë vrarë vetën. Jo. Skrisa vetë, çka ka shumë shenja. Skrisa vetë vetë. Po ti lëm shenjat, pjesa psikologjike e saj, ka pas ndonjë motiv përse mund ta vriste? Jo, do shtë ne mund ta ketë kështënur ai dhe s'më ka tregova ma gjë goca. Por prindërve të Sonilës, Kreshnik Cani, pas intervistës që ka dhënë e emisionin Uniko, në pjesën e 3 dhe në pjesën e 4, u ka deklaruar se këto informacione dhe të dhëna i ka thënë nga inati se në të vërtet vajza nuk ka punuar në rrugë, ashtu si që a i pranoj në intervistën që dha në emisionin Uniko. Por, ne do ju publikojmë dhe disa faktet të tjera, një intervist të Kreshnik Canit, në rrugën, pikërisht në rrugën ku ka punuar Sonila dhe ku na rrëfen me detaje se si funksiononte e gjithë skema. Ndiqeni. Por tani unë mua nuk më vjen mirë tro çfarë që ta quajnë prostitucion këtë gjëra. Jo se s'më vjen mirë për gjëra tjera, se çka ka për dalë mik, nuk kam për të fshirë gjëra. Po nuk është prostitucion fali. Prostitucioni ishin gjëra tjera, takime të tjera. Prostitucioni lidhur me me drogën. Ata unë asaj jam dar tërkohën, pavarësisht se këtu të tërë dini se jam dar. Edhe via blia unë duke pasur në shtëpi për shkak ose via mëra vend tjetër, unë prapë tek ta dukesha si përdorues. Pa, e kuptoj, ndërkohë ti... E, po mirë se për, atër të fut shtetin burë. Po, po. Ashtu të fut shtetin burë. Po faktik ishi kam, edhe këto gjera dhe kam tenu.
unë këtu me djalin, të vija lartë, jam unë këtu. Antin që jam ambrasat i lapidarit, ashtë një rrugat, të këtë atë vejrë. Po? Bëtë i lapidarit atyre. Kështava për kofën e makinës, se ishte prishë makina po atyre, kur unë e kësha vendin aty. Në bas 3 ditës ku kam ardhur unë këtu, kam gjetur aty 3 femra. Atyre rrugë, të kruzimi. Ja pse ishte, pse kishin frikën e Sonilës, pse dënin ta ishin, Sonila ishte maj forë se mua, omik. Sonila rrinte këtu, ku? Këtu, lëviste, allo, këtu, në të vend të zonë këtu, ja. Okej, okay, ja dalë. Po ky është një kryzim... Ore, edhe unë kam qekë, edhe unë kam, edhe, po të indagojnë policia, edhe mua në kam parë këtu. Ja kam kuptuar una të sësit e gjagjallar të vetë aty, edhe këshurin të vetë. Në këtë kryzim? Në këtë kryzim, e që ku lartë, ja ku e shëti kërë makinë? Ja, hajde, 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 hajde. Aty, dhe tani për zvema tjene, aty ka e vgjitri gjera, që shesin dronë, gjera, malë, jo? Unë nuk e lija vetëm e burë, vetëm për të gjera, se së shumë. Jo, amë nërvesh, njerë që më ndodhi një festisi aty, përshemë, dhe më mora kopurë ndurë dhe jam kam qeshtin, të tregoj janë karabinirë në tutje aty. Esh post e karabinirëve. Tu? Ku? Aty nga të aty kam ardinancimu, se mund të i kute dira tyre per, unë që i shkaluar nuk më një të mojë nga të roshe minirë. Zema e vishte mëj forte, ata ja këshin frikën asaj. Jo mu, e shkon ka rike që shenë, që shri ka rike, që shri ka rike në qërë të tje. Po. E lullishtje. Ato janë vend e punë. E shkon, të ke ka rike në tje. Po. Jo se është vendim. Jo. Unë s'kam pasur vend në njërë. Si janë vend e pune, qa do të thot janë vend e pune? Vend e pune janë teritore. Të ka jo zona ty aty djetë në qabu kush klient vete di ka e gjenë të ka jo ka rikët. Dhe di kë gotë gjenë? Jo ka e gotë se ka dhe burra. Dhe burra? Po shikët dhe tronë të. E kuptova. Ndërkohë zona tjetër mund ta ketë teritor dikush tjetër? Dikush tjetër ku odha unë edhe kam bërë luft fatikisht për vendet. Okej, kalën? Kalën. Tu merresh klienti, bësh një xhiro me makinë, edhe sidesh prapë aty. Ose mbaroje punën aty direkt, pap. Edhe luhesh filmi edhe tjetri që mos binte sy sikur merrte çado merrte, sikur vinte për femër, jo sikur vinte për. Por ata gjëra të tjera që shumë e shumë njerëz nuk i di këtu, burë, e kisha unë dinakrin tim me këtë gjë. Duke mësuar që besira të tjerë këtej, po jo na këta. Këta arritën sepse unë flisja, i kisha shok, e flisja ditë për ditë me këta. Këta arritën edhe Wallë të ma bëjnë këtë gjithë, sepse e panë si qa... Jo makina shpet e shpet, jo shpi tjetër do meri, a jo... Pse do meri të shpi tjetër? Po pra do meri në vjerën për themë. Do t'a blinit apo do t'a meri jo, me qera? Jo, me qera, po kishim mjaft lek që t'a bërni ma shusht si pas shefi ton t'a modifikon një shpi. Kështë makinë? E, jesë të taze, jesë më para, taze tapetë. Kështë është një makinë që jetë në grurët? Po. E shikon? Po. E të kajë makinë të jeshtë? Ajo bjondja. Po. Ajo është i bjondja? Po. Ajo. Kiku. Kom të vendit ku kam bërë lafe, dhe. Kom të vendit ku. Dhe dhe lafe. Nuk kam qeshtja apër ku t'i gjepë ku që kam bërë muja. Edhe prapë Sonila, prapë ati e se Sonila. Unë themi bërëja unë të shumë, jo Sonila. Sonila ishte vetë figurë apër. Po makinat ndalojnë aty për të marrë gocat, apo jo? Gjasme për të marrë gocat, po meret gocat bëjt një gjirë dhe vjetë prapë aty. Ta më po më angatërojnë mua mua betë që po më angatërojnë këtëro që fare prostitucion. Ok, ashtu për e lërë. Shtetë italian ashtu e qua, ashtu për e qua edhe unë, qatë të. Dhe të fatikisht në ashtu e mbulonit. Ashtu e mbulonit? Ok.
filloj, pasaj, që po përëm po të ha... Ja, kam, i kam shkuat në atë, po e proam dythën me Sheromi dhe ku ta di une, do qa po nga bene. Qa të finë, ba, ja? Këtu jemi, këtu. Sonila, kur rinde tani? E tani qa po të ka për të ta fërë, këtu e komplet gjirën, ku? Gjirën. Ata më erdhën të tërë këtu si fillim, pastaj më ngjecën lëkon, mama, lëm këtu. Pra kjo është Sonila mund t'jetë vrarë për luftë territoresh? Po, po, kjo është pika një, numër një, që atyre ju intereson. Kjo pik? Po. Tashmë në këtë pik kush? Kurse njëkohësisht edhe për punën e lekëve, se njerëzit kanë uri dhe e morën vesh që kisha edhe lekë. Pas i vdiq Sonila, kë keni parë këtu ju? Keni parë të... Kam parë të huaj, vetë të huaj. Unë kam parë shërë me të huaj. Jo, pas i vdiqë të Nila, keni parë tre goca, që më thakë? Direkt, tre goca, më gjatë se kam parë, jo më gjatë, po në larë kam parë dhe të qupër. Pra, ky vënd ju është zënë praktikisht, apo? Tani, ky vënd të që asë njëjtë faktikisht, po që është u i bje. Se vendet këtu ja shteti i di se i ka komuna, po faktikisht i trajtojnë grupet. Grupet kriminal. Sepse unë, po të flasë, qysh më kanë thënë dhe mua më përpare, në qëse dojë t'idhesha në një vend që të punoja një punë të tillë, do pagoja një qera. Sa është qera? Ku më është kërkuar pikërisht nga këta në një vit tjetër në qendër, në Via Ormea, te vendet e... Më kërkoni 1.000 dhe 1.500 euro, po për ty po lëm 800 euro në muaj. Në muaj? Po. Për të marrë një kryzim është 800 dhe... Unë këtu, po të dua, po të doja unë, po të mesin punë, të ashtu që shikanecim të gjithve të parve, po unë s'isha me atë punë, nuk isha i asaj gjeje. Po? Sepse nuk po bënim atë gjeje që mendojt që bëhet shfatik. Mhm. Po të doja me... Që po të kisha mundësit e mija që qëse unë doja të zaptoja rrugë, po unë nuk të zaptoja do të asë rrugë asë gjeje dhe nuk isha për të zaptoja rrugë. Po? Doja vetëm të ushiesh e të aja bukë. Po? Të bëja një lek më tepër, sepse nga përqen dhe lekë. Po të kisha fuqit e mija, të rrugë tira unë nuk isha në kuzja shumë njerës. Shumë njerës, po mund t'i desh një 4-5 veta që të më pagoni qera në maku dhe unë mund të rria shumë mirë ratë në shpi që është ri apo shumë e shumë të tjerë. Po pse së ri? Pse së ndejta? Shua po dojë të... Pse së jam i tilë e bukë. Në të shkua të rezin t'ine edhe së dojë të mirë. Po këtu i pagoj njeri u qerati? Jo, jo. Faktikisht sheret në fillim e të uajtë pra da i kam berë, se do një të më dëboni. Në që se unë nuk isha pa kapë që të beja para vetë, atëre do ju beja ofertë, sa lek doni. Edhe do më linjë të qetë. Po policia ju nga të smonde? Jo, jo. Unë si ruesha policisë. Nuk si ruesha. Sepse këtu, thash njerë, ne losim rolin e prostitucionit në tepë. Po, prostitucioni nuk është i ligjëruar, apo jo? Po se është i ligjëruar, pa të dalim i gjirën 2 dhe shojës atë qikë. Ka? Dalim i gjirën antej, ka pelerinë, do të qikosh në antej. Ka plot? Kështë që këtu vazhdo në parku i pelerinë, se të mbaron shumë largë. Punojë si antej, edhe këtë i poshë. Këtë vend këtu ka qenë bosh, sepse këtu më gjase vitën për para, kam digjuar, që këtu e kam pasur probleme dhe janë vrarë njerës, faktikisht. Janë vrarë njerës? Basi u odha unë edhe ofertat e këtyre nga qeria tërkon, jo oferta, po më donin të dini me fjalë të ardhurat e mia këtu në këtë vend. Unë ja tregoja që ishte qert budallaj. Edhe filluan po më thoshin pastaj që këtë vend e kemi pasur ne përpara. Këtë vend e kemi pasur ne përpara. Po ky vend mori prap jetë njerëzish, me që kanë marrë më përpara mori dhe tani jetën e Sonilës. Jo, po ky vend nuk e mori jetën e Sonilës, po është shumë e thjeshtë mund ta kishin vrarë këtu. Mund të kishin vrarë mua që kthesha në orën 4 të mëngjesit, 5 të mëngjesit shtëpi. Por për të kuptuar më shumë se si reagon një person i cili është nën efektin e kokainës, e përzier me alkol, apo e përzier edhe me kanabis sativa, ne kemi marrë në intervistë një doktoresh, një toksikologe nga QSUT-ja, e cila na shpjegon në mënyrë të detajuar reagimet e këtyre personave. Pas kësa interviste, ne në studio do kemi tëftuar dy prindrit e Sonilës, dashnor dhe sose nazo,
të cilët do të rrofen shumë detajet të tjera të pathëna, do të rrofen emocionet e tyre se si e përjetuan, kur mësuan të vërtetën e hidhur, jetën e dy fish të Sonilës, por sigurisht do keni dhe shumë informacione të reja që zbulohen gjatë kësaj interviste. Çfarë simptomash ka një person që përdor kokainën dhe alkoolin së bashku? Se pyetja është, njerëz të tillë çfarë simptoma shfaqin praktikisht? Ta nisim nga e parë. Tani varet shumë nga vitet e eksperiencës që personi ka, person sa si që shumë. Përdor, po, në rregull. Zakonisht janë shenjat e një gjendje hiperstimulimi, kryesisht të sistemit nervor qendror, që ato që shfaqen me ndryshimin e sjelljes, është një person që zakonisht është nervoz, nuk gjen qetësi, do më njëherë të drejtoj bisedat, ka performancë të rritur, dhe në qoftë se pastaj situata e përdorimit vazhdon, dhe personi mund të ketë marrë edhe dozë të shprehur, po që ka dhe vite të tëra që abuzon, mund të shfaqë ato shenjat e nervoziteti ekstrem, me agjitim, disfori, me një humor të paqëndrueshëm, dhe në përgjithësi dhe përzierja me alkoolin, këto efekte zakonisht i përforcon. Që efekte toksike të kokainës, nga përzierja e kokainës me alkoolin, dalin më shumë në pa. Kur një person ka vite që abuzon me to, në një farë mënyrë në thonjza, e ka dhe luksin që të eksperimentoj brenda tyre. Por, zakonisht personat pinë alkool, deri në atë pikë që arrin në fazën e intoksikimit, e kuptojnë që nuk po i mbajnë më efektin e alkoolit dhe shpeshherë aty fillojnë të përdorin kokainën, që të zgjohen, që të përballojnë më mirë dozën e alkoolit dhe të jenë më aktiv, domethënë mos bin atë gjendjen e përgjumjes e dejes alkolike. A kanë memorien dhe kthjellët këta persona? Është e vështirë të mbajnë mend mbase çdo detaj, por nëse faza e intoksikacionit nga alkooli nuk ka qenë shumë e shprehur dhe kokaina është futur në lojë pastaj shpejt, një pjesë të veprimeve të tyre i kujtojnë. I kujtojnë sepse kokaina bën atë zgjimin, rritjen e përqendrimit, por jo çdo fragment. Mbase nuk mbajnë mend çdo moment, sepse edhe në trurin e tyre nuk kemi që këtë gjitha kuptojmë, sepse s'dim momentin e parë personi si ka qenë, kush është asia alkoolit që ka përdorur, kur është futur kokaina në lojë, dhe vetë personi si është me ecurinë, me sjelljen, me memorien, është një person korrekt në pjesën sociale, apo një person që edhe përpara kësaj ka probleme të tjera, por s'mund themi që janë persona të besueshëm, për t'i besuar në një dëshmi, për t'i besuar në rrethanat e ngjarjes që tregojnë, sepse patjetër në momentin që kanë efekt të substancave narkotike dhe të alkoolit, vështirësohet shumë si thosh serioziteti dhe vërtetësia e fjalëve dhe atyre dëshmisë që ata japin. Sa të rrezikshëm janë këta persona kur janë nën efektin e këtyre lëndëve, edhe alkoolit, edhe drogës njëkohësisht? Kokainës, siç pretendohet në këtë rast, ka shumë mundësi që efektet toksike të dyja nga substancave të përforcohen momentin që bie kontakt dhe bashkohen. Edhe vetë kokaina qëndron në trup më gjatë në momentin që bashkohet me alkoolin. Pra një nga përbërësit e saj të zbërthimit bëhet më shumë toksik për zemrën dhe për pjesët e tjera të trupit në momentin që bie në kontakt me alkoolin. Pa tjetër që nuk janë persona që, si thosh, përdorimi i drogave të këta persona, letëson disa veprime që mund t'i bënin me më shumë vështirësi, mund t'ishin më të frenuar, e letëson kryerën e këtyre veprimeve. Aq më tepër që përdorimi kokainës jep dhe paranoja, të cilat janë ndjesi jo të vërteta, që një të frikës, mund t'jenë paranoja ndaj në disa grupe, mund t'jenë të përndjekjes, mund t'jenë të xhelozisë, mund t'jenë të madhësh, por kryesisht janë të lësh frikë, paranoja është një frikë jo e bazuar dhe kryesisht janë ato të përndjekjes. Do të thënë që dikush po ndjek, do të më bëj keq, do të më dëmtoj, dikush po merret me bashortën time, frikat të tilla, të cilat gjithë qenien e personit e prekin dhe në një farë mënyre transformojnë edhe sjelljen që do ishte normale pa ndikimin e këtyre substancave. A mund të jenë këta të dhunshëm ajsa të kryejnë një vrasje? Kur janë në bidozë, flas, ose po, personi që është në efekt të kokainës dhe stimulantëve të tjerë, përzier pavarësisht është përzier ose me alkoolin, mund të jetë i dhunshëm, mund të jetë agresiv, mund të jetë i papërmbajtshëm, mund të bëjë veprime të cilat më vonë dhe mund të pendohet se patjetër ka një sistem nervor qendror për trurin dhe gjithë sinjalet e tjera që janë të tjetërsuara.
që patjetër janë stimulant, që në momentin e parë në varësi të dozës, fillimisht në dozat vogla mund stimulojnë një gjendje përqendrimi më të mirë, performanse më të mirë fizike, muskulore, por në shështimin e dozave dhe në efektin toksik, japin patjetër një dëmtim të qarqeshjeve nervore dhe ndonjëherë një stimul shumë të tepruar, i cili mund bëhet shkak pastaj edhe për veprime që mund të jenë fatale. Po një përdorues i ri kokainës, çfarë simptoma shka? Një person i cili ka filluar 2-3 javët e fundit apo muajin e fundit për duke pirë kokainë. Çfarë simptomash mund t'i jepen këtij personi? Mund të shfaqet. Tani, dhe përdorimi i kokainës nuk qëndron pafund në trup. Që kështu në momentin që abuzon me kokainën, në varësi të dozës, fillimisht ka këto fazën e ndjerit mirë, e përqendrimit, i duket vetë që është i pathyeshëm, ka forcë dhe besim te vetja, ka logore, pra si për të folur, për t'i shprehur shpejt mendimet. Në thonjza mund t'jetë diku më shumë inteligjent, pra i rrjedhin mendimet më lirshëm dhe arrin ta bëjë lidhjen, por kuptohet që këto janë efekte që varen nga sasia që përdor, nga kozjatja, dhe varet për sa kohë vazhdon të abuzoj me kokainën, se në qofë se që ndronë disa ditë resht, që abuzon me kokainë, përzirë dhe me alkoholin, ky tru është intoksikuar në shkallë shumë të lartë, që kështu pa tjetër do flasim për shenjat e tjera që janë më serioze se sa këto, pra nuk kalëm në nivelin e knajsis, kalëm në nivelin e ashpërsis së smundjes, e reziku të jetës dhe reziku të personave që ka përreth. A jep sulme në zemër kokaina për një përdorues të rinj, që për përdorues të rinj që e përdorim me mbi dozë? Në varësi të moshës së përdoruesit dhe problemeve të tjera kardiake që mund të ketë pas, në momentet e para po, mund të japi dhe probleme kardiake të menjëhershme, probleme të zemrës të menjëhershme, dhe personi të ketë ato dëmtimet e menjëhershme të zemrës, por zakonisht je probleme të ankthit, që ndonjëherë përdoruesit i perceptojnë si probleme të zemrës, sepse zakonisht shenjat pasqyrohen në nivelin e gjoksit, aty ku dhe zemra, domethënë jep ato shenjat e veta, por ndonjëherë japin ankth me shtrëngime, domethënë si me vështirësi në frymarrje, që ndonjëherë i takojnë çrregullime psikologjike që jep. Por patjetër, kjo nuk e përjashton faktin që dhe përdoruesit e vonë të kokainës, ata që janë në thonjza shumë të shpejt në këtë gjë, mund të kenë dhe ata dëmtime të menjëhershme kardiake. A është një substancë që patjetër e dëmton trurin, zemrën dhe gjithë organet e tjera që preken dhe janë target e kësaj lëndë. Pas gjithë këtyre të dhënave të tjera që ne kemi zbuluar nga kjo histori, ne rikthehemi në studio për herë të parë me prindrit e Sonilës, të cilët fillimisht intervistën e parë kanë dhënë nga Tozhari i Poliçanit, ku insistuan me shumë gulm që të zbardhej e vërteta e vdekjes së vajzës së tyre. Sonte ata janë në studio për të dhënë atë reja që ata nuk i kanë ditur dhe për shumë pikpyetje të tjera rreth vdekjes së Sonilës. Mirëmbrëma zonja Sose, mirëmbrëma zotit Dashnor. Mirëmbrëma. Është një histori e dhimbshme për ju dhe veçanërisht për ju. Ne kemi hulumtuar rreth kësaj historie, siç ju na e kërkuat dhe e kemi bërë me shumë përgjegjësi këtë punë. Dhe siç e keni parë, kanë dalë shumë fakte të tjera rreth vdekjes së Sonilës, por ende sot deri në këtë moment, megjithëse kemi zbuluar shumë, nuk kemi arritur dot tek autori i vërtet i ngjarjes, se kush është autori i vërtet që i ka marrë jetën vajzës tuaj. Do doja ta nisja me ju, zonja Sose. Ju e pat intervistën e Kreshnikut, po? Pat dhe tekun e vogël i cili gjithkohës qante. Dhe gjatë gjithkohës ai kërkonte mamin, kërkonte Sonilën, e pasherë thoshte nëna. Çfarë na thuash rreth gjithë fakteve që ka pretenduar dhe ka dhënë Kreshniku për vdekjen e vajzës tënde? Qëndrojnë ato? Ju e keni ditur se vajza juaj bënte një punë të thjeshtë, të fitoni leku në mënyrë të thjeshtë siç po pretendonte Kreshniku? Jo, me kohë me vajzën për ditë, më thoshte që punoj mami. Punoj me një hotel, pastruse, lise gjithmonë ku ishe në shtëpi, nuk dyshova asë një gjë, ajo a vetës më shprehu asë një gjë dhe momentin e fundit, ku kam folu që kam vërbis edhe në vetë, nuk më shprehu në i mërziti që ta kuptoja unë si nenë. Po me tekun pëlluan të qëfar po bëndë? Unë i pëllose,
Kur ka qenë biseda juaj e fundit me Sonilën? 21 mars. Jo, në cilën orë të 21 mars? Ora, në orën 1. Për herë të fundit? Për herë të fundit, të 2:30. 2:30? Po. Ndërkohë në orën 3, Kreshniku thotë që Sonila i ka dërguar një foto, ku ai pretendon se i ka thënë që shiko çunin. Ndërkohë, në orën 4:30, ai thotë kam qenë në shtëpi. Dhe kam gjetur Sonilën e vetvrarë. Të varur në tualet, se ne nuk e dim ende, është vetvrarë, e kam vrarë, çfarë ka ndodhur me Sonilën. Por ama, shoku i Kreshnikut thotë që ai është larguar nga shtëpia e tij rreth orës 3. Ka disa mos përputhje për oraret. Dhe sigurisht... Se di, Kreshniku... Pra, dhe në orën 2:30, vajza juaj ka qenë gjallë dhe bisedonte me ju. Pra, ishte Sonila me cilën bisedonit, sepse Kreshniku, tek mesazhi që i thot që i ka dërguar, i thot, nuk e ka dërguar Sonila këtë. Të lloj mesazhi. Unë me çupën dhe në 2:30 kam folu vetë. Në ora 1 dhe në 2:30. Asnjë lloj shqetësimi? Asnjë lloj shqetësimi. Kështë ngritën edhe 2:30, pastrova djalin, mami, tha e ndërova, po pinë cigare, më pyeti për të gjithë familjen, në shtëpia. Qa ke bërë në një përdesi në në bi, që flisja për dita, edhe kërë mbyu telefonin, më tha dhe të gjojmi nga darka. Nuk kuptova një gjë që të dyshoja unë si nen, që të kishe i mërzitje me vetën saj, apo të më shpren dhe mua të më thoshe një diçka. Më shprehu asë një gjë. Asë gjë? Jo, absolutisht. Asë e kishin, dhe... se mund ta kishin kërcënuar, asë se mund kishin ndonjë mos marveshje me Kreshnikun, apo me personat tjerë, farë. Po, ja, asaj, mua, nuk më shprehu asë një gjë. Vetëm në darkët ku në ka marë Krushka në telefon, qartë e gjysën. Do të bëj një pyeti tjetër me Krushkon, fliste për ditë, Sonila? Kur kështë ikur në Itali, nuk e di, e pyesja, kur flisja në telefon, ke folu me Nadiren, Një ditë më thoshte që s'kam folur, një ditë është më fola, mirë ishte. Kaq vetëm me thëna dhe çupës. Okay. Zoti dashnor, shumë fakte të reja. Shumë të dhëna të reja për vajzën tuaj. Ju kam pyetur që atë ditë, doni të shkoni sa historie deri në fund? Po, dhe po. Thatë po. Pavarësisht se çfarë del nga kjo histori. Po. Kreshniku foli në Torino. Gjithse në emisionet dytë ne komunikua me telefona njësi video, foli në emisionet tretë, dhe dha versionin e ti, duke vën në dispozicion të dhënat të reja që ju nuk i keni ditur, apo jo? Jo. Si i pritët këto fakte, të dhënat? Unë se di se që ka bera i me fëmi, unë s'di asin gje. Se po të dija, s'di asin gje për qupë. Ai thot, tani po i dëgjoj. Sonila nuk është trysnuar, nuk ka bërë një represion. E kemi bërë me dëshirë të dy, thoshte këtë punë. S'ma merr mendje që çupa ta ketë bërë atë lloj veprimi, po çupën gjithsesi e ka detyruar ky. E ka detyruar ky. Përse po, duhet ta detyronte zoti? Çupën e ka mbajtur ai në kërcënim. Atë se di unë, di ai, unë s'di gjë. Unë nuk di gjë, di ai. Që tha dhe atë ditë, e di a i, a i dhe të zbuloj. Nuk e besoj një nene të sidhi një fëmi në jetë edhe të bëja të punë, atë rrugë që të dalin atë rrugë që kemi dëgjuar në të emisioni. Se ne si prindër nuk kemi ditur gjë. Se personi me cilin fare, Sonila nuk, fliste më shumë dhe i habi për gjithë shka, ishit ju personalisht. Po, si nene bi, isha në punë, kam dalë për kafe, jam me familje në shpi, do iki në punë orën 10:30. Kur shkonte në punë, 10:30? Në orën 10:30, thoshe mami, iki në punë, kur e merja orës 1, 2, 3, e merja në telefon që ta shikoja me kamër që ta hapte, do të bindë që adhe unë si nene. Jo, nuk më hapte telefoni, ma mbyllte dhe më shkruante. Jam në punë, po merte kur vinte në shpi. Gjithmonë kur ishte në shtëpi në merrte në familjet. Sa kohë kishin? Unë se besoj që ata bënda një gjë me dëshirë vet, një nene që të ketë një fëmijë të vogël. Nuk e besoj. Asnjëherë vet. Po Kreshniku thoshte se ishte leku i thjesht, leku që vinte shpejt. Po mos e çaj Kreshnikun për mua, për ne si prindër për vajzën jo. Se po ta dija ta kishte kuptuar diçka, unë nuk e lija vajzën te Kreshniku me. Absolutisht. Asnjë prindër nuk e do një fëmijë që të marrin atë rrugë të tillë, sikur e pa bukë të ishte atë vuajë. Unë nuk e lija vajzën kur, edhe mos thot Kreshniku që se ma adhen të vogël.
prindrit e Krishnikut kanë qenë që kanë ardhur në shtëpi na kërkuën dorën e vajzës. Po, sepse ai tha prindrit e Krishnikut gënyen dhe e dhan gocën më të vogël, 16 vjeç, 17 vjeç. Krishnikut kanë ardhur shtëpia, na kërkuën dorën e vajzës, kemi iku me shpresën se i kemi njohur prindrit, kemi patur besim te prindrit, pasaj tek çuni. Un vajzë nuk i pia, un kam bërë fijesën, kemi rrymë misi i ajon, tek ai misi i atij e ka udhë shtëpia jon. Zbët fjalë, mua që pas nuk e se ka ikur vetë, e kemi për me mlështri gjithë, gjë. O zonja Sose, a ka ishte gushme e kishit a martonit vajzën 17 vjeç, 16 vjeç, sa ishte gota? Po jo, me që ata u futu në familje, i besuam. Jo se e kishim të vogël, që pas në mua, e unë e kisha pikë të vetë me. Dhe s'kishe pëse ta jepja që për najqë, po i besuam prindrëve të atia. Për desa prindrë dollën garantë për gjithë shka, e ne i besuam. Prindrëve radhë parë, pasa edhe aji. Aji ku ishe e vogël, ma linë të vajzën mu. Si ma linë? E linë të masirë dhe në shpi. Si të thota i që një vajzë eshte, e pse ma dha mua dashnojt vogën, ne nuk ja dha me pa irë djalit. Ne u bëme, e ditë gjithë dunjaja, që kemë bëme mblështëri me fijes, kanaur të shpia, familjet atia, vlajat atia, motre atia. Si? Po, përse nuk shkon të Krishtniku me familjen e ti? Se di. Ju s'dinit gjë? Jo. Dashnojt? S'dinit gjë që aji nuk shkon të më me jo, familjen e ti? Dhe ku kam folur e në fundit, në telefon mami ta do vishë në Italit në bashkë djalin. Përse duhet shkoj e ti atje? Unë jam në punë, tha, me fjalët që më ka thënë vajza. Unë jam në punë, tha, çuni nuk po rritët me Krishniku, tha. Është bërë agresiv çuni. Do vishë ti mami, apo do vi kushurira i Krishniku që të vitë ri. Po patë e mundësit që të vishë, patë e mundësit dhe nuk ka gjë. Do gjejmë kushurirën e Krishniku. Kjo ishte vetëm arsye që ti duhet shkoj atje? Vetëm për çunin, absolutisht. Vetëm për çunin. Zonja Soze, asë një moment nuk dyshuat se... Jo, unë si nene fare. Po, ata edhe ku ishin dhe shpje ime, po, që kanë arru këndëjndu, unë nuk kuptova vetë unë si nene që të shiko, ata më shumë flisin italisht. Më shumë flisin italisht? Flisin italisht, nese kuptonim nese prindër italishten. Unë të vajzë e kam vajtë vetëm fillim ku ka shfijuar, që kemi dhe 2 javë. E jo sa do të Krishniku 3 javë edhe 1 muaj. Kemi ndendur vetëm 2 javë. Kam qenë djali në Greqi, na kam prirë biletën të dy dhe kemi ikur nga Greqia në Itali. Kemi ndendur 2 javë atë ku ka qenë në punë Krishniku fillim. Pastaj nuk kemi pasur. Nuk kemi vajtur më mbrapa. Ama thonin që çan po e bëjmë këtë bisedë pas të kalojmë të tjerat. Ata dashnori e dinte se ja kam thënë që unë të bëja këtë punë dhe normalisht fitimet që merrnim ja u sillnim dhe në shtëpi. Këto janë gënjeshtrat e atij. Qa do të thot janë gënjeshtrat e atia, zëtë? Ma shtrimit e atia. Tani ja i mund të thot qa doj se qupën ti me futin në dhejtë a iti edhe tani ja i ka drejtje bena shutin. Ka rëfyre Krishniku kur ishi në Kuneo se qfar punë bënte? Jo, as njerë. A i thot ja kam rëfyre dashnore qa punë bëja unë, jo qa punë bënte Sonila. Se po, sigurisht... Ka rëfyre as një gjej se po të më kështë rëfyre më a iti dija unë se qa i beja dje. Qa do i beja? Të të kësha ardhur vajzja në të pikësa, do të kësha e qërë vajzja. Po, të të ndaja vajzja, në që t'i beja. Se lija unë, të dija unë një diçka që mirë shajit, lija vajzja unë t'arri në... Sot më dhe vajzja ime. Jo, kur? Sot, Sonilën kemi në dhe, ndërko, po kemi dyshime në disa persona se mund t'jem përfshirë në këtë ngjarje. Ndërko, Krishniku thot sose se i vjen më shumë keq për ju personalisht dhe ju kishte pikë të dobët. Do pa i le respektoja si vajzën dhe Krishniku, unë të dy. Për disa i kështë edhe në vajzën, i kështë besua për gjithë shka. Qëfar do t'i thuash Krishniku të sot, që të ndjek në këtë intervjist të dytë? Sepse, herën e parë folet vetëm ju, ju dhe dashnori. Unë dua të drejten në vajzës, kush ma vrau dhe fajtor për gjithë shka është Krishniku i pari. Pse është Krishniku? Krishniku, ata njohë, në ati ja kështë edhe në vajzën. Por Krishniku thot që e kanë vrarë të tjerë? Ta gjej Krishniku. Mos e din Krishniku në faj prindrit, prindrit nuk di që. Unë duat drejten e vajzës dhej në fund. Dhe fajtore është Krishniku se ata njo, ati e kështë edhe në vajzën. Unë nuk njo njëri. Mos nga të rri Krishniku asë një prindit dhe Sonilës së fare. Mos i nga të rroj. Mos të flasin si pas qefit Krishnikut. Unë duat drejten e vajzës dhej në fund. Edhe qunin Krishniku të japin prindit Sonilës se unë e rris djali. Të mas jelit. Ose vetë e marrë dhe vetë atje. Pra, po të me japi një prokur në dorët që unë ja japë prindërve të Sonilës, quni dhe rris. Jeni gatshë për ta merë një tekon? Po e gatshme jam. Dhe kur e kam patur djali që ma ka sjellë dhe në tretat, i kam thënë Krishnik,
Qunin do ma lësh mua sa mbaj unë, je i bindur. Jo më tha mua tha se kam frikta se mos vinë djallin ma më vrasin e shpje jote. A i më shumë më ka tremur, më ka dhenë frik. Pavarësi se unë ishe të ronditur. Kush mund të vriste djallin? Se, a i e di. A i më ka thënë mua që edhe mund të më vrasin djallin të letë këtyje. Tanimi që pat emisionin dhe intervisen e ati nga Torino për emisionin Uniko, jeni gatshme sot pavarësisht çdo përcënimi që mund pretendohet ta mbani tekun? Jam, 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 telefon Krishnikut në qovë se cunin, do ta vrasin, më vrasin mua radhë parë. Dhe unë djallin jam e gatshme të arrisme sot, që vajza nuk jeton. Jam e gatshme si nene, të arrisme shpirt me gjahun tim. Teko vetëm qante. Jam e gatshme ta marrë dhe sot. Ka tre ditë që s'na i kanë zirë që unë i me në telefon, se budalikit atia që bëzhlit a i thin. Qa do thot? Kur kam dje kur emisionin këtu ti, i shkuajta një mesaj. Ore, qa makine më ke blerë mua tithash? Makine ka blerë me lektemia. Ti ka dhenë lekta, ti ka dhenë qupa tha pa djenin time. Unë nuk e ti, unë qa pas kam punuar unë kë... Ka që kohë unë, që kam punuar unë? Jo, Qupa nuk ka dhe nasi një gjetë, Qupa vetë me Krishniku. Unë s'kam, muaj, për kundra si unë i kam dhe në leka tia, jotë me këtë dhe në i lekë muaj. Qa ke për ti thënë sot Krishniku? Qa kam për ti thënë unë Krishnikut? O, unë i kam për të thënë vetëm këtë edhi. Nga kamrat, të dutë? Të zbardhi të drejtën e Qupës, edhe në qofë se janë të vërteta këto që a i fjera vjen Qupën, ma ka përdoru mua si ka dashu qevi atia, çdo gjetë vjerë vendin e vetë. Sigur çdo të marri atë dënimin e merituar. E unë bosh nuk e pata. Ai thot të kemi bërë me dëshirë këtë gjë. Nuk e kam për. Ku ta di unë? Tani po i qendrojnë fjalëve të ti. Po. Ku ta di unë? Ai do të thotë çu punë ka pasur. Ne kam dhënë grua, se kam dhënë të pasu. Por Sofia thot ka qenë s'ka ndjer ke goca asnjë lloj kërcënimi. Unë jo. Nëse po jo bëj të gjitha pyetjet, atë lutem kemi. Unë jo, na vajza njëri, jo nuk ja lëndoj dot atë ishat ku i ka rënë. Unë na vajza jo. Ndoshta e ka kërcënuar ai dhe se ka për vajzat vështirë se më ka treguar mua. Si nen. Ndoshta se di. Ju ndoqet edhe disa mesazhe që Krishniku na i vuri në dispozicion ku ai pretendon se është kërcënuar apo jo. Nga njerëz shok të tyre të njohur me cilën dilnin në nga Poliçani dhe që bënin pothuajse të njëjtën gjë. Ai dhe janë kërcënuar. Këto kërcënime, ai thoshte i drejtoheshin Krishnikut, po veçanërisht Sonilës. Krishniku pasaj kur i pasan kërcënuar ne si prindër çfarë ishin? Dush na thoshte në një fjalë Krishniku. Nga data 16, 17, 18 mars keni patur ndonjë informacion, indicie se po kërcënoheshe? Me ato që po dëgjojmë te Krishniku që ka dhënë emision. Vajza mua s'më ka treguar, unë si nes kanë kuptuar asnjë lloj gjë. Ne kemi qenë të drejtë. Kemi qenë të sinqert, jemi në punë tonë, hallën tonë. Se kemi menjën të fletur, se kemi dhenë për familje, për grua. Si të dyshoj unë për vajzën time? Kur unë e njohë që e vajzë e kam kur e kam rritur. Vajzë e kam marrut greqe që e ka në Krishniku. Se vajzën time e njohin të gjithë dunjaja. Që e vajzë e kam rritur. Vajzën, këtë rrugën që e ka në Krishniku të përgjit Krishniku për të gjë. Edhe dhe ta pagoj Krishniku. Në qofë se Krishniku ma kanë zjetë Qupën në rrugë. Qupa nuk ka dalë me dëshirë. Asnjëherë. Qupa ime nuk i donte të gjera, Qupa ime ju urrente. Këto gjëra. Por... Krishniku të përgjegjë, Krishniku, unë e shem, pse kam qenë e drejt? Në këtë kuptim kam qenë e drejt? Se unë e kam dhënë për grua. Pa, i thoshte, kisha dhe grua dhe punonim së bashku. E, për të edhe të ta paguaj Krishniku pasaja. Si ta të shurzoj grua në mrapa? Edhe mos të din prindrit, kërë kanë kërcënua Krishnikun? Ka prindrë kjo Qupa. Delle Krishniku, dashnor, sose, këtu shmua bete. Më kanë kërcënuar. Du ta dim edhe ne si prindër. Ju se dinit. Jo. Kur e morët vesh ja ata ishin kërcënuar. Tani që po thot Krishniku, që më kanë kërcënuar unë, pse s'ai tha Krishniku ku që çupa gjallë, se lija unë çupën atë gjendje. Denacoja, vija në Itali, tri çavajzën si ishte puna, prindit për të punë janë. Po sa ishim ne dy prindër. Për të gjatë të ta zgjidhim të mohabet. Krishniku kohë ndim dhe ne. Edhe nuk i dham krah Krishnikut. Jo. Krishniku është fajtor për gjithçka. Mund të atë drejtën e vajzës deri në fund. Ne si prindër zot alem. Zot alem. Jo, deri në fund të dalin e drejta. Krishniku nuk na kodin ndihmë edhe si dham neve. Asnjë lloj gjaje. Ndërkohë ka folur dhe shoku i Krishnikut. Ai person të cilin ai akuzonte se me ditën e diel të 21 marsit e kishte shëtitur në dy lokale të ndryshme dhe e kishte zvarritur për orarin për të kthyer në shtëpi.
është dhe ky një person nga Skrapari. Dhe ai dha intervistën e tij për akuzat e Kreshnikut dhe çfarë dinte ai për këtë gjë. Ne nuk dimë. E pat këtë intervistë? Po. Ne intervistën e kemi parë. Po nuk di, nuk dim gjëja në oraret. Kreshniku një thot në 3 gjysmë, një thot në 4, një 4 e gjysmë. Njërës të tjerë ne nuk njojmë, kështë ku ka i ka shokë t'i zgjidhi vetë. Unë si vetë dora asë dhe njërë. Asë njërë. Si u duk intervista këti person? Unë nuk i vetë, të thashe dhe njërë, unë si vetë dora asë njërë. Ska përse si konflikte t'i gjërë. Njëri. Po Kreshniku në basë intervistës, qëfar ju tha? Ishte pranuar që ju a u pranoj të vërtetën e hidhur? Kreshniku në fillim... Qa punë e kiste bërë, Kreshniku në fillim... Se do të themi një gjë, pavarësisht çfarë pune ka bërë Sonila, asnjë lloj pune nuk e justifikon vdekjen e Sonilës dhe vrasjen e Sonilës. Këtë do duhet jemi shumë qartë për opinionin publik. Sigurisht ka nevojë të zbardhë dhe vërtet kush e ka vrarë. Po pavarësisht kësaj, skemi dhe nuk po bëjmë këtë bisedë për të gjykuar Sonilën dhe çfarë pune ka bërë Sonila. Të jemi të qartë për këtë gjë, kupto? Sepse ne konstatuam të rinë që kishte shumë vajza të tjera shqiptare që bënin të njëjtën gjë. Me presion, me dëshirë, me dhunë, me shantazh, këtë ne nuk e dim se nuk patëm kaj shumë kohë për të zbuluar, por sigurisht për... në rrugët e Torinos ne pam vajza të tjera të cilat ishin në rrugë. Për mua si nen, Kreshniku ka dy fishin, e mos më them më tej për faj. Se vajza ime po ti që të bedon dhe atë rrugë, edhe mos e donde Kreshniku, vajza kishe dy prinder. Po mos donde Kreshniku. Që vajza ka marrë këtë rrugë, vajza ka një stres, vajza ka një mërzitje, du të më thosh e mua Kreshniku. Vajza nuk e ka bërë me dëshirën e saja. Nuk e ka bërë me dëshirën e saj? Jo, unë nuk jam e sigur të këtë bërë vajza ime këtë rrugë që ka dashkur. Zonja Sose, se ju po flisni më shumë dhe e mirë kuptoj edhe për shkak faktit që ju keni pasi marrëdhënie shumë të afërt me vajzën tuaj. Po, si në nebi, po jo në kuptime të mendoja për gjera... Zonj. Së më ka shkuar njërë mendje, jo? Në intervistën që publikuam së bashku, me datë 26 prill, ju deklaruat se ata ishin për bukën e gojës. Po. Ata ishin her me bukë, her pa bukë, her brënda, her jashtë, po. Her... Por ama Kreshniku në dha i version tjetër nga ajo që na kishit dhënë ju. Kreshniku tha që ne kishim 17.000 euro në shtëpi, tha edhe ja kishte deklaruar vajza juaj disa ditë para ngjarjes. Kreshniku tani që ka ikë vajza. Dhe këto 17.000 euro janë zhdukur bashkë me telefonin e Sonilës. Tani këtë besojmë, vajza, zonja Sose. Vajza mua ku kanë folur bisedën e fundit dhe nuk më ka thënë që ne kishim 17.000 euro. Dhe vajza nuk më ka thënë dhe atë ditë në telefon që na është u ka humbur Chelsea. Derës. Nuk të ka thënë. Jo. Vajza pra, nuk më ka thënë. Humbja e Chelsea-t ai thotë jo. Që e dinin. Jo. Çuni kishte Chelsea-t në dorë dhe vajti mbrapa te dera. Atë ditë që kanë folur me vajzën. Ka pas Chelsea-t po, në dorë? Po, çuni Chelsea në dorë. E ke parë? Nuk e di se kujt ishin Chelsea. E ke parë? Po, e kam parë vetë atë ditë çuni. Thash pse po qan? Atë ditë ngjarjes kanë folur me vajzën. Se po qan çuni, thash, mami tha do të hapin derën, tha thotë do ikim te babi. I pat Chelsea-t. Po, është shumë e rëndësishme. Po, çuni kishte Chelsea-t në dorë. Dhe vajza ma do më thoshte, mami na ka humbur Chelsea-t. Se unë fola me çupën a ora një, dhe në orën 2:30, një orë e gjysëm. Ma nuk më tha vajza, që ka humbur Chelsea-t, që ka humbur Chelsea-t, nuk më tha. Po, e pati ju ku ishin fshehur 17.000 euro, jo, ishin në pjesën... Vajza nuk më tha që kemi lek. E guzhinës. Jo, vajza nuk më tha që kemi lek. Jo. 17.000 euro janë shumë zonja Sose. Unë ati vetëm ka gjë. Po. Që vajza ku ka ikur në Itali, më ka thënë, e kam përcjell çupën, kam ndenë një natë në Poliçan. Dhe më ka thënë mami mora lek borç për të prerë biletat, për të ikur. Dhe ku ka qenë çupa në Itali, a fillimi marsit, në që se ga boj una, nuk më i mëndë për moment, a fundi shkurtit, më ka thënë mami për punoj, edhe i oqa lekët që kam blirë që mora borxhe. Po sa borxh kishte marrë? Borxhe 500 euro. Më tha që ka marrë vetëm për bileta ku kam ikur. Edhe do më dërgoj ajo shoqja e hotelit ku kam punuar, do më dërgoj dhe 200 euro, do t'i treqin në berat kur t'ikin. Të më duhet për rrugës, se a do kaloj do të me pashaport. Por të ikur tutje. Këtë ma ka thënë vajtë të za vetë me gojnë e saja vetë. Dhe ka qenë Kreshniku ati ku më ka thënë që kemi marrë borç. Për të ikur tutje për në Itali. 17.000 euro dëshnor. Ju folët atë di që s'kiste. 17.000 euro thotë Kreshniku kanë humbur. I ka pas gotha juaj. Ma vajtë me gojnë e saja vetë s'm ka thënë që. Uzdige.
Azje, po si e, si e komentoni këtë deklaratë? Po nga gjithi këj njeri 17 euro. Kur këj mori lek borç, në që ka ikur tutje, ku gjithi këto 17 euro, këj dhibi beri këto 17 euro për një muaj? Ku gjithi të lekët? Dërko, në këtë emision, a i akuzoi dhe një vajz tjetër, nga Skrapari, cilën ne e morëm intervjistë dhe ajo vajz tha që a i akuzon të atë dhe të fejuarin e saj, i fejuarin e saj është në Burg, sot në Berat, i arrestuar për një tjetër vepër penale, të fejuarin kërshni u akuzon se është i përfshirë në djegjen e makinës, djegjen e makinës e ju cilën folët herën e parë dhe ne arritëm të merrim kërshniku dhe fotot e djegjes makinës, dhe nga ana tjetër, vajza foli që ka qenë kjo vajzë, ka qenë Torino, por nuk ka lidhje me vrasin. Ndërko, shenjat në fytyrë, kreshniku thot që i ka bërë pasi në gjendje të rënduar psikologjike, ka tentuar të vrasë vetën pasi ka ardhur policia në këto kushte. Pra, pranon që ka pas shenja në fytyrë, a i personalisht dhe i ka bërë teksa tentonte të vriste vetën, teksa tentonte të hidhej nga balkoni. Si u duket? Këto janë lajkat e atia që a donë të vriste vetën a i. Vriste vetën a i. Po t'ishe përvra vetën e kështë vrarë vetën a i. Qupe telefoni qups? Ku vaj telefoni qups? A i thot mund t'ja kënë marë. Pse s'ma mori mua a i si prindër? Pse s'ma mori ne si prindër a i na i përra beri neve? Po vajti ja dha beri në atyre prindër e tia. Sose. Edhe mua. Unë për dhe ti me kam shumë për shumë e të bëjtë. Unë ka marë mamaja ti janë telefon në 6 e gjysëm dhe më ka thënë që Sonile ka varu vetën. Nuk është e vërtet. Nuk e kam besuar. Edhe nuk e besoj që atë këtë varu vetën. Nuk e beson? Jo, nuk e besoj. Pastaj më mbrapa, ka thënë Krishniku. Ma ka thënë Krishniku. Kshu pas keni anën u varë keni vetë. I thash, si tha? Kshu pas keni anën ju tha u varë keni vetë ta. Krishniku, jo i thash. Se fatkesisht është unë ka ndodhë edhe tek vllaj. Edhe dhe gjagjaj. Edhe Krishniku përfitoj nga kjo shprej që u shprej. Pasaj me mbrapa tha që qupën më kanë vrarë. Nuk dhja se si ta besoje. Nuk dhja se qa po thoshte. Krishniku sa mori në atë moment, më ka marë mamaja Krishniku në telefon. Edhe unë kam qenë gjendë të rendë. Mbrapa. Jeni e bindur që Sonila për asnjë lloj arsye nuk mund të bënde... Jo. Unë se besoj vetë Krishnik, nuk e besoj. Që çupa ta këtë bërë vetë, çupën o da kënë kërcënuar, ose da kënë dityruar. Ate do da di Krishniku më mirë, se mua. Do doja të kisha mesajin që Krishniku ka dhënë, ku i kërkon falje prindërve të Sonilës. I kërkoj falje për që jam marrë me punë stila, si unë dhe çupa tyre. Se jam marrë nuk di që atë të përqë. Nuk e tjetër. Ta atyre po, kërkoj falje, si da mos asaj nene. Te dua forti nene në time. 2-3 vjetë e fundin nuk thashtë që s'ka pasë raportit mira me familjarët e mi. Më shumë kam netur tek ata atje më shatë se sa të shpje ime. Po me familjarët e përsi s'kishë raport? Po për këto punë që më prisha lekë shqivri. Te dilin që e morë vesh kote fundin. Që unë prisha gjitha të lekë Shqipëria. Dhe pia beja, që atë thejmë, lo se bi gjoth. Dhe pas këto vese që të kanë marrë në qatë. Po, edhe... Dhe bi gjozi, dhe pia, dhe... Kujtë ju? Po, e ndje që këvetet edhe të blakëtisë nga 20.000 për fatkesin e babaj, se prishë shpesruan shumë lekë të i. Edhe unë dhe sotë i sa ditë kam godxar lekë për të paguar për babaj t'i këtu një dhe. Jo, e kam për të paguar t'u shtetit italian. Edhe më dukë si ku njëzit e mi më abandonua, fatikisht, gjaj që une e kuptoja në atë mënyrë. Po përdurru së në dërra rotikin e që? Po. Edhe ti dhe Sonile? Jo, jo, u ka marrë me besimin e sajtu. Jo, jo. Po ti bëjtë qita të jo, të në nëjë? Jo, jo. Ka pasë mundësira me raste, në për raste fesa, si për shemë ato vite që ke parë të shpije vetë. Po, po. Me raste shumë të rralla pini me i po. Shumë, vetë në dy jo, vetë me raste festa që mund pini një godë verë, edhe këtë në shpi. Po drogë? Jo, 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 jo. Ajo, jo, jo. Jo. Ti po? Po, unë po. Nëse aji është që ka deklaruar vetë, thotë që unë jam i përdorisën i drogës, që unë e pi, aji nuk është i aftërri si një fëmi.
nuk e shaf të rrisin fëmijë, edhe kaq se si ala shteti të fëmijë. Kaq të vogël pa mbushur 2 vjeç, një njerëz që pi drogë çdo ditë. Ai është i vogël. Un kam ardhur me besimin e Sonidës sot në Itali. A shu thot Krishniku? Krishniku ku ka ikur në Itali me gjithë çupën, më janë lutur mua për të mbajtur djalin. Se më thanë, s'kemi shtëpi, nuk kemi lek, sa të vemi, ku do rrim, ku ta mbajmë fëmijën e vogël? Do ikim të gjejmë punë. Pra keni mbajtur ju pas moshës, pas 6 muajve. 6 muaj djali ka ndenë këtu ata në polican ka ndenë 2 vjet. Po. 2 vjet. Djali ka qenë 6 muaj. Kur ka nikur çupa më thoshte mua që do vemi, thoshte, po ku do rrim? S'kemi shtëpi, do punojmë, sa të gjejmë punën, ku ta çojmë djalin? S'kemi kushte. Ose. Na kjo e ka lënë, ma ka lënë djalin mua që ka mbajtur. Lotët e Krishnikut. Si i komentoni në këtë videon që sapo transmetuam? Lot fallco. Falco, nuk e ka dashur. Qante me dënes. Nuk e ka dashur Sonilën ai. Kur thoni nuk e ka dashur ju... A, po se ka dashur sa i kipë, dhe se ka nëzirë në rrugë gruan qa. Të shvizosh gruan. Po ju thoni që shkonin mirë, si. Po, e ka bërë i sa për sy. Mos kuptojmë në prindërit. Që të duash gruan të kesh grua dhe të kesh me fëmije, të nëzirësh në rrugët. Po dashnor, për mua është shumë e renda. Lot koti ka përmendimin tim. A i qan, po lot atia, lot krokodili. Lot koti. Për desa e ka shpreu për qupën që e ka nëzirë në rrugët unë. Se një njeri i fjela vje që po ta doj... Ja. Po lere që sa qana i thje. Lere që sa qana i thje. Një burë që e ka grua për vete, e ka një fëmi foshnje. Juve nëse i besoni atia, besoni. Si mund të nëzirësh një grua në rrugët, punoj burë i vetë, pëse të punoj dhe gruaja. A i të mande djalin. Pa i thoshte punoj a dhe unë. Dhe kë Sonila shisnim trupin. Unë se të jam të gjithë emisioni kam të të dy e shisnim trupin. Shumë. Dhe tani s'ka pse ta sqarojmë më shumë gjatë. Ju e kuptoni, ai thoshte të dy shisnim trupin. Për mua valla ai si ne është thonditje dy si ajo që dëgjova për çupën që merri Aberi. Tani edhe kjo që ai e pasën zi në rrugët. Edhe kjo. Po, një lloj. Për mua si ne një lloj është. E kam besuar shumë. Por ai vetëm për ju, thot, vjen keq për atë nënë, thot, për ju. Po thot vërtet se kam qenë drejt, i kam respektuar të dy, i kam bajtur të dy. E dije se kishte grua për shtëpi. Na kjo do vija dhe ta ndihmoja, që të mbaja djalin, që të punojnë, që shaja nëna që nuk e do fëmijën të bëj përpara. Pse e mbajta të vogël? Ti kin të gjejnë shtëpi, të nxitojnë se s'kishin. Ku pasa qen ky kaq lek, pasa lozu ky kaq shumë për lek. Tani un do t'ju publikoj disa foto, do ta nisim me një foto. Ne na kanë njësur disa foto dhe do dohet më konfirmonit në këto foto. Me foto në pari ju lutem regjia. E njifni këtë gocë? Do dohet foton tjetër kur duket më ballore. Kush është në këtë foto sot? Vajza ime. Ha? Dashnor, kush është? Po. Jeni sigur që është Sonila? Po. Ha? Po. Tose. Po, ajo është. Është një foto të cilën ne na e dërguan shqiptarët në Torin. Të cilët e njihnin Krishnikun dhe njihnin Sonilën. Do doja edhe foton tjetër që ishte mbrapa. Ja, këtu është në tre këndet të ndryshme, Sonila. Nëse këto atlete i njini, apo jo? Po. Kjo foto... Atlete mi ka të regurë dhe mua që i kem bleu. Po. Kjo foto, parë se të kalëm të fotoja tjetën, shqiptarë na i njësën, sepse dinin dhe se ku kishte punuar Sonila dhe Krishnik. Dhe kjo foto në këto këndet të ndryshme, zonjë, dhe zotit dashnor, është kapur nga Google-i. Kjo foto është marrë nga harta e Google-it, Google Maps, dhe është e fiksuar në shtator të vitit 2020. Në shtator, zotit dashnor, Sonila ishte në Itali, në shtator të vitit kaluar. Ato po. Në Itali kanë ndër. Atëherë Krishniku ka ardhur, na tha që do vi të marr djalin.
Sonila ishte në Itali, ndërsa Kreshniku ishte në Shqipëri. Po. Ka ardhur, ka marrë për të marrë çunin, tha, edhe kur vinte, na takonte ne, takonte djalin, thoshte, nuk po e marr dot, po japim na një letër, qysh apo tek. Ktu është në një nga rrugët, siç e shikoni, këtu është Sonila. Dhe kjo foto është marrë nga Google. Nuk e besuan fillimisht. U interesuan gjatë gjithë tyre ditëve për të zbuluar të vërtetën. Donim t'ju pyesim dhe ju, është Sonila apo nuk është Sonila në këtë foto? Pikërisht për punën në këtë rrugë, vajza juaj nuk jeton më sot. Doja dhe foton tjetër që ne bëm krahasimore me videot që ju na keni dërguar. Ta pushkatosh direkt. Si? Si tha? Ata ta vraç direkt. Atë njëri. E shikoni zonj, shive? Janë të njëjtat atlete, po? Po, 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 i kam pa atletë, mi ka treguar çupa. Që mami i kam bler. Sepse nuk e besuam, tham, se nuk e shikonim. Se Google i tje mundësin që ta bëj blur pak ftyrën. Mos tjetë shumë e i vitën tushme. Dhe më pas arritëm në këto konkluzione, shikoni? Që janë të njëjtat, apo jo? Po, po. Shtë rëndë sigurisht për ju, po? Të pakten, ne po i shkojmë kësaj historie për te çdo dyshimi të arsyeshëm me të dhënat dhe faktet që po ju paraqesim. Sepse mund t'ju thonë që s'ka qenë kështu, por e thamë media për shkak të natit, unë nuk e di. Ne po i provojmë me shumë prova si e faktet. Si po pasaj mua i sinen, thot që ti thot po i vetë faj, i thot po i vetë turp qupës, thot djalit edhe mua. Kur ai e di shumë mirë që ai e kanë nxjerrë dhe unë si nenë s'kam ditur gjë. Edhe më kërkon falje publike. Dhe do të kam patur vërtet respekt, vërtet e kam respektuar ta me mësi e vllatin tim. Ja ku është Sonila? Është në shtator të nenja përkon të drejtën e vajzës. Ai ku ishte çupa në Italia? Plus që ai ma ka telefon. Edhe vinte fjala vjen te shtëpia jo, në orën 11 natës, 12 natës. Ande poshtë që ka dëgjuar zera tani afër në lokalet ande poshtë. Me punët që ka bërë ka dhënë çupën. Ka dëgjuar lloj lloj budallike që shante italisht. Se ka shante? Po se kuptoi italisht. Po mos e kuptoi italishtën. Edhe kur vjen në shtëpi aty ngjesh, domethënë edhe kur ante buk, vetëm telefonin dorë, shkruante bende, pliste italisht. Tani un ku ta di se çka ka bërë ai? Zonj. Un di vetëm këtë një që çupa ime ka qenë vetëm në kërcënimin atij. Edhe unë e sigurt jam për këtë. Ai çupën e ka kërcenuar dhe ku ka qenë edhe neve. Si e ka kërcenuar? Ka bërë që të çupat bëndë të vështirën, se ku ka qenë e lumtur. Mos kuptojmë ne si prindër. Nuk del as një nen. Që të këtë fëmin të vogël të lerë dhe të tikin të punojnë në rrugët. Jam e sigurt. Sa i ka dashur likun e thjesht, që e ka shprehur dhe vetë. Ka dashur lik të madhë. Po ishte ajo që ju donit likun e thjesht? Jam e sigurt që ai e ka vrarë. Ai e shkaktar për gjithë. Ishte ajo që donte Sonila legun e thjesht? Jo. Vajza ime ka përfunduar në atë vend pune. Kush është arsyeja? Kreshniku. Kush e ka çuar atë në atë rrugë atje? Ne ata e njohim, atje kishim dhe nuk njohim asnjë. Kreshniku thotë se vrava unë e vram pala tjetër të cilat e kërcënuan. Ora ai do bëj përgjegjësi se ai unë atij ja dhash nuk kur ja dhash vajzën e kam dhënë vajzën të ndershme. Lera çadër të lisa i tani, tani dhe mund të flasë çdo lloj gjë. Kalojmë tek fotoja dyshe, s'ka problem. Kalojmë tek fotoja dyshe. Makini kam bler makinë vjerri, çu i kam bler kështu, asnjë gjë nuk ka bler. Asnjë një gjë nuk ka bler. Urdhro hadi në Tozhar, pyet në Tozhar. Pyet në Tër Tozhar lip. Në qofse ai më ka bler makinë mua. Ju punon vet? Po punoj. Ju s'punoj. Un kam i makinë, kam i traktor. Unë pun krau. Me ato pun krau, pun bujësi. Pyet. Çfarë pas kanë bërë? Ku ku ky i bëra sa rregulluar ka rakun me shtrime me tëra makina mi pas ka bërë. Po saçi Krishniku si pasori ti. Kam këtu 15 vjet që kam pasur makinë. Se ky mi pas ka bërë makinat mua. Unë i falenderoj gjithë ata shqiptar, të cilët na kanë dhënë shumë informacione. Ne kemi shumë të dhëna të tjera rreth historisë. Cilat po punojmë dhe ti verifikojmë dhe ti konfirmojmë. Çfarë doni të thoni për rastin dhe çfarë do ndodhë me nipin tuaj me Tekun? Tekun unë e thash. Tekun jam e gatshme, sikur edhe nesër të më thotë hajde merre dhe vetë ta marr. E kam gjakun e vajzës time. Po Krishniku për ata që ka bërë unë nuk ja fal kurrë. Nuk ja fal kurrë, po ai thotë. Nuk ja fal gjë aty për atë që më ka, jo, që kanë bërë atë punë. Jo, unë si ne nuk ja fal kurrë.
Për ata që mua më kanë nxjerrë çupën në rrugë. Dhe e dyta që më ka vrarë. Po për atë fëmijë do ta rrisë e kam gjakun të çupës të ashivut. Jeni e bindur që e ka vrarë Krishniku se Krishniku thotë jo. Por desa më kanë nxjerrë në rrugë Krishniku për mua është vras. Por desa më kanë nxjerrë çupën në rrugë. Për mua çfarë pres me mbrapa nga Krishniku? Fëmijë do ta rrisë vetëm se e kam gjakun e çupës. Dhe është i vogël dhe ai është alkoolizuar çdo ditë që pi drogë. Nuk është i aftë të rrisë një fëmijë. Ju e dini që ai pinte drogë? Jo. Zoti dashnor, çfarë keni për mbyllje tashmë për këtë histori? Unë dua vetëm drejtsinë e çupës. Se ju dua drejtsinë e çupës dhe autori që ka vënë dorë mbi çupën time të dënohet. Se ne nuk e kemi të konfirmuar edhe dhe edhe ky zotri që ky më pas ka përdorur çupën si i ka dashur qefi i këtij, edhe ky ti të marr ato të tjera. Të nesër me një intervistë së Krishnikut më morët i revoltuar për çfarë po zbuloi, po? Po mora i revoltuar se un kur i dëgjova bisedat të tëra që po thoshte ai tëra, nuk ishin të vërteta. Nuk, do të them, këto muhabete un nuk i dija, këto më dha kështu si bombë. Nuk i dija këto muhabete. Ai ndryshe më tha mua në Itali atëre dhe ndryshe na doli në emision atje. Në marrë që mi të rënditës. Po pas emisionit, çfarë ju tha? Pasi kishte dhënë intervistën. I kam, dhe, po i shkuan ta mesazh, ora çfarë makine më ke blerë ti thash unë. Po po tha unë ta kam blerë makinën. Po ty zonj, çfarë ju tha pas atyre deklaratave që kishte dhënë emision? I kam shkruar për djalin, më kam marrë me kamerë, më kam folur me çunin dhe mbrapa i kam shkruar të gjitha reagimet si nen. Po kam dëgjuar emisionin për vajzën që më kishte përdorur. Më tha do i gazetar. Kështu të përgjigja. Dhe me faj tha ma keni bërë ju mua tha edhe çupën e djalin. Si ju tha, si ju tha? Më keni bërë me faj tha. Po. Edhe mua tha edhe çupën e djalin. Përse të kam bërë me faj thash? Ti ke deklaruar vetë për vajzën, unë s'kam ditur gjë. Unë për kundat e kam respektuar i thash. Po lik që kam dërguar edhe unë kam bërë mirë, ke dërguar për evlatin tënd. Ta kam rritur 10 muaj. I ke dërguar për evlatin thash edhe 100 euro spartak në muaj dërgonte për djalin. Për djalin ka dërguar. 100 euro. 500 euro i ka bërë çupa dhurat për vajzën. Po ai tha s'kishim problem për lek, tha kishim lek pa hesabe prishim. 500 euro më ka dërguar vajza për të rregulluar gojë dhe jo 1 milion e gjysmë sa sot Krishniku. Nuk kam dëshmitar Zotin lart. Krishniku nuk mund të ketë veten e tij edhe me këto mbrapa. Edhe një lavatëshë më ka blerë çupa se më është prishur. Mami po vuan me lavat me do. Do të ndihmoj familje, sigurisht. Edhe dhe ke fundi fare skapse nisi Krishniku ndosë me këta vajza. E ka dhe pjesë vajza ime. Po çfarë tha Krishniku? I thash nga inati si se kuptova tani. Po ja ja mesazhin tek telefoni im. Që më ka shkruar. Ti tha më ke vënë me namë, tha mua tha, edhe mua, edhe çupun, edhe djalin tha. Doje gazetar tha. Ja ç'i bën gazetar. Do ta zite çeshën tha. Policia italiane tha jo gazetarët në Shqipëri tha. Dua të drejtën e vajzës tash. Dua të drejtën e vajzës. Po i ka thënë edhe këtë edhe që s'ke dëgjuar gjë fare tha gjithani tha po dalë prit çfarë do të dëgjosh. E do të dëgjosh mend tha mu. Çfarë do të thotë? E i thash ti me djalin tim, me djalin tim ti çkej. Çfarë do të thënë në vazhdim, nuk e di sa do të zgjidhni ai, nuk e di. Unë do të drejtën e vajzës tash, nuk dua tash çam fleti. Gjithë ato janë mashtrim. Do janë deklarata që janë bërë nga Krishniku. Apo jo, ato deklarata që vajza ka qenë dhe e konfirmuam dhe me foto. Tani un kam, ne kemi materiale të tjera që nuk duam t'ju lëndojmë ju sigurisht, e kupton? Që i kemi arritur t'i sigurojmë jo nga Krishniku, nga persona të tjerë, por ju dham disa për të kuptuar ju se cila është situata e vërtet apo. Ju arritët ta identifikoni të vajzën tuaj, po? Dhe vajza juaj nuk është rastësisht, nuk ka qenë rastësisht në shtatorin e vitit 2020 aty. Unë dhe kur kam pyetur vajzën për një nga rrugët më të rëndësishme të Torinos. Dhe me vajzën kur folën për fund dhe i thash, viti si shumë jetopsuar. Unë kështu kam qenë mami e dobët. Prap mund. Ai ishte, a kishte ndonjë problem shëndetësor vajza juaj gjatë muajit mars që mund t'i krijonte një gjendje të ngrohtë psikologjike? Jo, vetëm një herë, sepse mami më dha pak mezi, më dhan pilla shtylla kurrizore pa aktu se lodhem gjithë ditën ku pastroj tash që lodhem. Thjesht po ku ishte ai atje? Jo se më ka folur shumë biseda të gjata veçantë. Asnjëherë. Dhe këtë patën në kontrollaj se besoj. Po palën tjetër që akuzon Krishniku, i njihni tërthorezi, zoti dëshnor? Jo, jo, i njihni fare? Asnjëherë nuk njoh. Asnjëri prej këtyre personave? Asnjëri nuk njoh, asnjëri nuk njoh. A ja u ka përmendur Krishniku emrat e këtyre personave? A i përmend Krishniku se i njeh, po ne jo. Ja u ka përmendur juve? Mua. Dëshnorit? Unë s'njoh asnjë. Ore, unë nuk e di se çfarë mund të dërdëllisja. Ti ka përmendur si emra po, se nuk po themi që ti përmendni ju se ne tani nuk kemi fakte po, prova për ta shu. A ti ka përmendur apo jo? Po, mi ka përmendur. Si të akuzuar, si të dyshuar. Po. Dhe çfarë të ka thënë që i kanë vrarë ata?
Po, unë, ku ta di unë? Në vdekjen e vajzës, unë zdi që e di ai... Ka nardhu shumë njerës. Në gjendje unë të rëndë, nuk ka, në gjendje rëndë kam thënë që janë dhe unë dhe ky, e di shumë njerës që kisha atje në varrim. Tani unë nuk pash njerës i kush ka ardhu. Ai, tush, ai në ka thënë më brava, ka nardhu që amë lartë në varrim. Edhi kam shkuat e mesajt dhe kam këtu. Nuk e kisha dasë, më thash, edhe ftova njerës. Po ishe vdekje. Dhe kanë auto gjithë. Po kush pati dëshirë erdhi? Të pinë tash një filxhan kafe për atë vajzë që e njeh. Tani u si ta akuzoi tjetri ditë tjetër tani që ti ka zhuti. Ata i njeh ti, por ty ja kriminal, por mua s'ishi kriminal. Unë për time nuk akuzoj njerin. Po mos ka që kriminal, asnjësh kanë auto shtëpi kanë pirë kafe. Përse ju nuk besoni Kreshnikun në akuzat që bën? Dhe përse ju akuzoni Kreshnikun? Praktikisht. E akuzoj se un Kreshnikut e kam dhënë me familje. Përse nuk është i besueshëm Kreshniku dhe janë të besueshëm pala tjetër? Është i pyetur. Përse çupun në rrugë Kreshniku për mash vrasës? Si të kontani Kreshniku mbrapat? Vajza, kishte prindër? Kreshniku duke duhesht, ishe mi pjekur, ishe dhe mi madh. Na thoshe, këtu duhesht e gjendja. 15 vjet diferencë, 15 vjet diferencë. Dhe ai tha, nuk dilim dot nga kjo punë, se unë e pyetej, thash, si ka unë? Si ka unë vajzën time, me lia unë vajzën time, re. Vija unë prindër, se lia unë vajzën. A, po që ose unë do të dija, diçka, që Kreshniku të më thoshte, që këtu na kanë kështënuar. Edhe të më thoshte që sose unë e kam dzirë çupën në rrugë, unë çupën nuk e lija të arrinë në të pikë sot. Po do të mbaja unë në vajzën time, do përgjigja unë si nen, edhe do të amelja në shpi, edhe në vrasë unë zëtë arrija vajzën. Fajtor për mua është Kreshniku. As në uankua, as po na kërcënojnë, as që kemi punën, as që kemi halin. Vajza më ka dërguar, kemi qenë pa lek, me zjallosim, me zishtyëshim, Kreshniku tani ben vetën që ku ka qenë me lek kaq të madhë. Kreshniku. Ku ka qenë kaq me lek Kreshniku kaq të madhë? U ka qenë me lek Kreshniku, pse ma ka diturua vajzën në rrugut? 17.000 euro pra sot ja ka dhënë Sonila. Unë nuk e njoh. Unë di, unë nuk e njoh lek 17.000 euro. Po thotë Kreshniku tani më brapa si ka ikur vajza ime, tani mund të flasë Kreshniku shumë gjëra, sipas oresit tia, pas interesit tia. Kreshniku. Jo. Nga i bere këto 17.000 euro ti di për një muaj që vajten i tani. Kreshniku pse thotë vetëm për prindrit e Sonilës? Për prindrit tia Kreshniku kur zihesh, u kanë dhënë 2 vjet. Kur zihesh me prindit e nxirta nenja për jashtë, dhe i vëllai i thoshte nenës vet, që nxire Kreshniku nga shtëpia se do vi policia. Se do. Ta të nxirë Kreshniku se s'ka nuk një fush Kreshniku të prindit e tija. Se s'do të Kreshniku dhe problemet që ka patur me nenën e tija. Çfarë problemi? Problemi e zihesh me nenën e tija. Po më falë. Në vitet e mua te shtëpia ime Kreshniku. Po më kur i dini gjithë këto probleme, s'kishit shqetësim më zonë. Unë Kreshniku, pse zihesh o Kreshnik? Për çfarë zihesh? Po nuk kam lek unë thoshte. Po mirë, ju e dini që lunte bigjos, siç e tha vet. Ju e dini që pijete drogë, siç e tha vet. Jo, nuk dimim gjë, nuk dimim gjë. Si më zotri, nuk. Pra gjithë do konflikte, gjithë do mosmarrveshje. Kam lek. Kjo më ka bëj, më ka habitur mua si nen, kur ai thotë që unë kisha 17.000 euro, edhe unë s'kam vuajtur për lek. Si s'kam vuajtur për lek, ai ku vajza ime, unë i vija në tozhra, unë vajzë timi blija paket. Unë i jepja 10.000 në vajzës time, që të blinde edhe me Kreshnikun. Ja jepni ti. Po re, unë kam ndihmuar unë, ne ne kam ndihmuar unë me shtëpi. Mos e lëndoj jesh atë dikujt kanë nën, asaj e vllatë tim. Se sa ndihmë se të mua nuk i dhimë asnjë në botë për vajzën. E kam ndihmuar unë vajzën time. Edhe më ka thënë atij, mami nuk kam lekë, e kam bërë edhe paketë e kam paguar. Kreshniku mos thotë që unë kam qenë kaq bos miliardier. Kalozu me lekë. Kreshniku kalozu me vajzën time dhe me jetën e vajzës time dhe me dy prindë të vajzës. Kreshniku kalozur. Me tjetër Kreshniku për mua është vrasës. Por desa ma kanë nxjerr vajzën në rrugut. Edhe unë s'kam siguri edhe për djalin që ai ta mbaj mbrapa. Nuk keni siguri. Jo. Vajzën, djalin do të ma dorëzoj mua. Se do ta mbaj unë si nen. Se dashnor keni gjë tjetër. Për kësaj ka vrarë edhe vajzë. Ja mesazhe të forta këtu që jepi. Po po. I ka deklaruar vetë, jo se be deklaron sosja, sosja s'ka ditur gjatë mbije. Po edhe një. Po ta deklaron. Para se sa ta mbyllim se po i kalojmë gjitha limitet kohore. Ditën kur un kam qenë në Tozhër, ju e keni njoftuar Kreshnikun se po vinë gazetarët? Po. Po. I kemi thënë Kreshniku që do marrim gazetarët dhe drejtën e vajzës. Po atë ditë Kreshniku shkon në polici për herë të parë dhe jep emrat për herë të parë të palës tjetër dhe thotë: "Dëgjo, un kam emrat e këtyre të cilët akuzohen si të përfshirë, ndërkohë më kanë kontaktuar dhe gazetarët po më bëjnë presion së bashku me prindrit e Sonilës. Ndërkohë ne kemi kontaktuar me Kreshnikun 4 ditë pasi kemi qenë në Tozhër. Ç'ne gjithë ky skenim? E po me kët gazetar kishte kontaktuar ai në ato datë që ne ishim tek ju. Dhe ne sapo kemi dalë nga ju, Kreshniku ka në sapo kemi dalë nga ju në Tozhër, Kreshniku ka qenë në orën 15:08
në rajonin e policisë në Torino. Krishniku më kishte hedhur një foto të djalit. Madonna di Campagna në komisariat dhe ka dhënë versionin e tij për herë të parë me emra dhe me mbiemra. Krishniku ku ka hedhur një ku keni ikur juve? Keni qenë në shtëpia ime. Hedhur një foto të djalit dhe bërë dorën pisën në fytyrë. Ku kam hapur telefonin, jam tremur për moment, thash çfarë mi ka ndodhur djalit. Edhe mora në moment Krishniku telefon djalit çfarë ka. Më tha mua mos u tremta. Se e kam bërë për lojë çunin, tha, që është nxirr, është bërë pistë. Unë jam në rajonin policisë, pse i thash, më kanë kërcënuar, tha. Më kanë thënë, tha, që do të prim gjakun. Kam frikën e djalit, se më marrin djalin, tha. Pikërisht atë ditë që erdhëm ne, e kishin kërcënuar? Atë ditë, Krishniku më ka thënë, e kam marrë vetë në telefon pas fotos që kam parë të djalit. Dhe i kam thënë pas 3-4 ditësh mbrapa Krishnikut, atë 2 ditësh nuk e mbaj mend për moment, se s'kam qenë dhe mirë. Dhe i kam thënë, Krishnik, ke dëshirë të flasë me gazetarët? Jo, gazetarët. Më ka thënë, kush i mori gazetarët, kush i thirit e përgjigjen, po të dua gazetarët, tha i marrë këtu, tha, në Itali, tha. Unë do komunikoj, tha, me policat. Do marrë, kam folu me avukat. Ku ta di unë, thash, që ke bërti? Ne gjuhë nuk dimi, thash. Unë të zgjetë drejtën e vajzës ti me këtu në Shqipëri ku jam, thash. Ishte Krishniku që pas emisionit parë na ka kontaktuar me insistim ne, me gjithë se ne nuk arritëm do ta kontaktonim. A i na kontaktoj vetë pas intervistës tuaj, dha versionin e ti dhe pas taj kam bajtu komunikime të vazhdueshme me ne deri sa na takoj dhe dha në dy ditë të ndryshme intervistat duke dhënë versionin e ti për ngjarjen. Shikues të emisionit Uniko është një histori plot misteri, histori e cila besoj se do vazhdoj. Për sa kohë nuk kemi ende një përgjigje definitive nga prokuroria e Torinos, se çfarë ka ndodhur me Sonila Cani Nazon, 22 vjeçarja e cila u gjetë vdekur të dielën e 21 marsit në Torino. Unë ju falenderoj që ishit sërish pjesë e këtij emisioni dhe për çdo informacion të ri që do kemi rreth rastit tuaj, do ja u bëjmë dije. Ju faleminderit. Ju faleminderit. Shikues të emisionit Uniko, pavarësisht gjithë këtyre informacioneve dhe detajeve që kemi publikuar në këtë histori, të cilën sa më shumë ta gërmosh, aq më shumë të dhëna dhe fakte dalin, ende mbetet pazbuluar se kush e vrau Sonilën. Pistat janë të shumta, që nga vetvrasja, pra një nga pistat që po qarkullon, që në momentet e para është që Sonila Cani të jetë vetvrarë. Por nëse është vetvrar, cili ka qenë shkaku, cili ka qenë motivi që e ka shtyrë Sonila Canin të vetvritej? Pasi e ëma, sosja, si që na rëfeu dhe në studio, si që na rëfeu dhe në intervjisën e parë, deklaroi se vajza nuk ishte asnjë problem, madje ishte e qeshur, poluante me djalin. Por në këtë pikë mbetet një pikë pyetje. Zbuluam sonte për herë të parë se Sonila kishte qenë e sëmurë, të paktën kështu i kishte rrëfyer Krishniku Sose Nazos. Madje Sose Nazos deklaron se vajza nuk kishte qenë në punë dy ditët e fundit para se ajo të vdiste. Çfarë kishte ndodhur? Cilat ishin problemet shëndetësore të saj? Pse nuk na u rrëfye nga Krishniku se një ditë para ngjarjes ai kishte telefonuar ambulancën pasi Sonila nuk ndihej mirë. Përse u mbajt i fshet ky fakt? Çfarë problemi shëndetësor kishte patur Sonila? Ende mbetet për t'u zbuluar. Nëse është vetvrasje, a kemi të bëjmë me shkaktim të vetvrasjes? Pasi në kodin penal shqiptar është një vepër penale shkaktimi i vetvrasjes. Pra e ka shtyrë dikush që Sonila të vetvritej dhe e ka kërcënuar dikush, i ka bërë presion, e ka dhunuar Sonilën që të ndërmerte këtë akt të rënd, dhe si kur tjetë vetëvrasje, sigurisht ka një shkaktar. Por pista e dytë është ajo se mund ta ketë vrarë Krishnik Cani, bashkëshorti i saj, për cilin qytetarët kanë shkruar dhe kanë dhënë mendimin se ai mund tjetë vrasës, por sigurisht kjo çështje nuk është me mendim, është me prova shkencore. Ka disa element të kësaj historie, ka disa fakte të kësaj historie që Krishnik Canin e bën si të dyshuar. Mungesa e telefonit, pjesa e parave 17.000 euro që ai deklaron për herë të parë, çështja e Chelsea-t i cili kishte humbur, hyrja nga dritara dhe shumë elementë të tjerë që ju i keni parë në katër pjesët e para të këtij emisioni. Dhe pista e tretë është ajo që Sonila mund të jetë vrarë nga shokët e Krishnikut, një konflikt i cili ishte agravuar 4-5 ditët
e fundit me mesazhe kërcënuese veçanërisht që drejtohej ndaj Sonilës dhe pala tjetër e akuzonte Sonilën se po i spiononte në polici. Ndërsa pista tjetër është që dikush tjetër të jetë përfshirë në këtë ngjarje dhe në këtë vrasje. Për këtë histori ende prokuroria e Torinos dhe policia e Torinos nuk po reagon dhe nuk po jep një version se çfarë ka ndodhur. Në rast se do ishte vetvrasje, sigurisht do kishim një përgjigje për prindrit e Sonilës, por Kreshniku, të paktën siç na ka rrëfyer dhe ditët e fundit, nëpërmjet avokatit të tij ka tentuar të kontaktojë me policinë dhe nuk ka mundur të zbulojë se cila është e vërteta e autopsisë. Por kjo histori nuk mbyllet vetëm me autopsinë, pasi ne njohim raste të tjera të ngjashme ku vrasjet janë inskenuar si vetvrasje dhe sigurisht në këto raste skena e krimit është shumë e rëndësishme për të zbuluar, për të identifikuar dhe për të marrë prova dhe fakte të rëndësishme për këtë histori. Ne do e mbyllim këtu pjesën e 5 për ngjarjen dhe historinë e Sonilës.